statutin, po. Statutin. Shala. A mund na befasoj zoti Kurti me një dorëheqje sipas opinionit tuaj? Sipas përvojës befasit nuk janë edhe as befasi në skenën politike të Kosovës. Befasit po, nuk janë as befasi, po, si çfarë fjali e fort kjo. Me qëllim partitë politike dëshirojnë që ta ripozicionojnë aktivitetin e tyre në mënyrë që të jenë më të qëndrushëm kashi qytetarëve. Por po ashtu me qëllim i vendosin disa kushte sepse e din a priori që nuk kanë me mujtë më marrë vesh. Rrjedhimisht të gjithë do të dalin faqebar dhe kështu vendit do të shkojnë zgjedhje sipas kushtetutës, po. Po jo, zgjedhje parakoshme, pra zgjedhje parakoshme dështuan komplet. Dështuan. Siç nuk jam shumë i sigurt që të gjithë mendojnë kështu. Po, që kanë dështuar, po. Absolutisht. Ka dështuar për bërja kushtrim si koncept se kushtrim. Do rreshtja potenciale që kanë vendin parakoshme. Nëse zoti Kurti thotë, vetëm nëse pajtohemi të zgjës, dhe vetëm duke e zbatuar kushtin e shpërndarës kuvendit do të shkojmë zgjedhje, ai bën që nuk kena me shku në zgjedhje. Pra, është ripozicionimi partive politike për të qëndruar më faqebartë ka shi publikut. Çka ju dash kjo? Po, partive politike në kuadër të përpjekjes tyre për ose për ta mbajtur pushtetin ose për ta ripozicionuar veten në opozit, duhet të luftojnë edhe taktikisht. Dhe pjesë e këtyre taktikave. Kush vitoj këtë? Askush, por askush nuk humbi. Askush nuk humbi, askush nuk humbi.